Good morning. Today we are going to deal with modal verbs. You already know that they are can, could, be able to, may, might, must, have to, should, ought to, need to. You also know how to use some of them, but today we are going to revise the use of the modals, and by the end of the lesson you will be more confident in the choice of modal verbs in different situations. Well, remember that modal verbs are always followed by an infinitive without to. Pra mbani mend se foljet modale ndiqen gjithmonë nga një infinitiv pa to. Can do, may find. Are the same for all pronouns. Pra janë të njëjtë për të gjitha vetat, nuk ndryshojnë gjatë zgjedhimit. I should, he should. Take direct negative and question form. Pra marrin forma direkte të pyetjes dhe mohueses, nuk ka nevojë për folje ndihmëse. Can't, can I, and never combine with another modal verb. Dhe asnjëherë nuk kombinohen dy folje modale në të njëjtën kohë. Pra themi she will or she may, but not she will may. Well, let's start with can, be able to, and can't. They are used for ability or lack of ability. So, she can't swim. It expresses lack of ability. Pra tregon se nuk kemi aftësi të bëjmë diçka. And I can or I am able to play chess. Në këtë rast tregojmë ability. Pra kemi mundësi, kemi aftësi të bëjmë diçka. The next use is giving permission or expressing prohibition. Pra japim leje ose shprehim ndalim. You can't park in the staff car park, but you can park in the visitors car park. Pra ju nuk mund, nuk lejohet që të parkoni në hapësirën e stafit, por ju mund, pra ju lejohet që të parkoni në hapësirën e vizitorëve. Can't expresses prohibition, while can expresses permission. They are also used for informal requests. That's to say, we can use can with friends, close colleagues or family for requests. So, we can say, can you turn the music down, please? Pra, për të kërkuar diçka një miku, një shoku, një familjari, mund të përdorim can, e cila është jo formale. It is also used for negative deduction. The negative form, can't, is used for negative deduction, and it means that something that cannot be true. Pra, për të thënë, për të dalë në përfundimin se diçka nuk është e vërtetë, ne përdorim can't. She looks very young. She can't be 18 yet. Pra, ajo duket shumë e re, ajo nuk mund të jetë akoma 18 vjeç. Well, now let's pass on to could or couldn't. They are used for ability or lack of ability in the past. Pra, për të shprehur se kemi patur një aftësi të caktuar ose nuk e kemi patur atë në të shkuarën, përdorim could ose couldn't. She could ride a bike when she was 2. She couldn't speak when she was 1. Pra, ajo mund të angiste bicikletën kur ishte 2 vjeç dhe nuk mund të fliste kur ishte 1 vjeç. For polite requests, për kërkesa të sjellshme, përsëri përdorim could. Could we have a 10-minute break, please? Pra, mund të bëjmë një pushim 10 minutësh, ju lutem. Ndërkohë që në situatat jo formale përdorim can. Could is also used for asking permission in polite situations. Could I use your mobile, please? Pra, edhe për të kërkuar leje në mënyrë të sjellshme, përdorim could. Then we have may or might. May or might are used in these situations. We use may to ask for permission in formal situations. Pra, për të kërkuar leje në situatat formale, ne përdorim may. May I borrow your car? A mund ta marr hua makinën tënde? For possibility.
It may or might snow tomorrow. In this case, we may use may or might. Pra, për të treguar mundësi, themi mund të bjerë të borë nesër, i përdorim në vend të njëra tjetrës foljen may dhe might. For deducing that something is possible, për të dalë në përfundimin se diçka është e mundur. They may be old friends. Ata mund të jenë shok të tjetër. Well, should or ought to, you already know that should is used for advice, to give advice or to express our opinion. And it can be substituted with ought to, but ought to is more formal. Pra, should dhe ought to mund të përdoren të dyja për të dhënë këshilla, por ought to është më formale. For example, we should send him a card. Pra, duhet i dërgojmë atë një kartolinë, or we ought to send him a card. Përsëri kuptimi është i njëjtë, pra duhet t'i dërgojmë atë një kartolinë, por në rastin e dytë me ought to situata është më formale. Dhe ought to përdoret më rrallë se sa should. Kalojmë tek must dhe mustn't. Must and mustn't. Must expresses an obligation felt by the speaker. Pra, me must ne shprehim një detyrim që na vjen nga vetja jonë. Pra, detyrimi vjen nga vetë personi. Pra, I am beginning to have a headache. I must take a break now. Pra, po fillon të më dhëmë koka, duhet të bëj një pushim tani, pra ne vetë ndjejmë se duhet të bëj një pushim. Must is also used for deducing that something is true. Pra, must përdoret për të treguar që diçka, për të dalë në përfundimin se diçka është e vërtet. No one is answering the door. They must have all left the house. Pra, asnjë nuk po i përgjigjet derës, të gjithë duhet të jenë larguar nga shtëpia. While mustn't is used for prohibition. So to say that something is not allowed, we use mustn't for prohibition. For example, we say, you mustn't park here, or you mustn't use your mobile in class. Okay, so mustn't is used for prohibition. Okay, then another set of modal verbs are have to, don't have to, and don't need to. We use have to express an external obligation. So while must is an internal obligation, have to expresses an external obligation. So I have to finish this assignment tonight because it is due tomorrow. Pra, duhet ta mbaroj këtë detyrën sonte sepse afati I fundit është nesër. Pra, have to tregon një detyrim që na vjen nga dikush tjetër. We can express lack of necessity by using don't have to or don't need to. So, we say we don't have to queue, pra nuk kemi pse të qëndrojmë në radhë, or we don't need to queue, pra është e njëjta gjë, pra nuk kemi pse të qëndrojmë në radhë, shprehim të njëjtin kuptim, pra mungesë të nevojës për diçka, me don't have to dhe don't need to. Well, and now it's your turn to do the exercises 1, 2, 3, 4, and 6 on page 84, 85 in the course book, and for homework you have to do the workbook exercises. Well, thank you for your attention and have a nice week.